Ti përgjigjesh një njeriu që është dënuar periodikisht për shpifje nga gjykata, është kohë e humbur. Por në respekt të qytetarëve shqiptar që ndigjojnë u them, se në vitet 2015 janë ndërtuar në Tropoj, vetëm në Tropoj, 280 km rrugë nga Lek Bibajt në qafë Borins, nga Balabani, Kërnaja në qafë Malit, nga Baramcurri në Golaj. Duhet të jesh një shpifës ordiner që të flasish në këtë mënyrë. Dhe mbi të gjitha, mbi të gjitha, Tropoja e cila ishte 8 orë dhe 10 orë largë Tiranës, sot është 3 orë e gjysëm. Nuk ja vlen të harxhosh as një sekondë me një njeri i cili ka 10 mbiemra për shkak të grupeve me të cilat është i lidhur. Për sa i përket, tani, në qofë se fleta ju, të lutëm, ju lutem jo nga vendi. A mund të nëzjerish jashtë? Se nuk e në Vazhdoni, Zoti Berisha, se ju i ku koha. Koha i ku po. Pra, përsa i përket Edi Rams, në fakt dje mirë ku do që të shkoj, shkoj si kreu i Meduzës. Koha është e pam shirë. Koha do provoj se ajo është shumë fishi i Tahirit dhe i të gjithë këtyre Tahirve tjerë që janë mrapa meje. Përfshirë të zonjat që nuk janë pa me katën të drejtim të korupcionit, jo në drejtime tjera, nuk flasë.